Donald Trump po shqyrton pritjen deri në përfundim të zgjedhjeve të mesmandatit që mbahen në nëntor, përpara se të nisë fushatën e tij të kandidimit për presidencialet e vitit 2024. Lëvizja vjen në një kohë të lashësh të shumta ligjore për Trump, dhe kur shqetësimet se figurat e zgjedhura prej tij për ta përfaqësuar në Senat mund të jenë më të dobta nga sa mendohej. Pas muaj shtëtor, kur konsideronte fundjavën e ditës së punës si ditën kur do të niste fushatën, ish presidenti I Shteteve të Bashkuara në javët e fundit ka mbajtur një profil të ulët pas bastisjes që agjentët e FBI-s I bën rezidencës së tij në Florida. Ndërsa koha e shpalljes së kandidaturës mund të ndryshojë sërish deri në nëntor, shqetësimet politike dhe ato ligjore kanë bërë që Trump të ndihet nervoz përpara se të hyjë në garën e zgjedhjeve primare të 2024-s. Sipas CNN, që të citon burimet e afërta me ish kreun e shtetit, këshilltarët e tij kanë sugjeruar që të pres për një sër arsyesh, pavarësisht se Trump mendon se do të jetë I padiskutueshëm mes kandidaturave republikane. Disa prej antarëve të stafit të Trump insistojnë se nëse ai e nis fushatën për shtëpinë e bardhë shumë herët, mund të mbetet pa të ardhurë në kohën kur republikanët do të mbajnë konventën e nominimeve dhe rrjedhimisht do ta bëjnë atë më të cënueshëm gjatë zgjedhjeve të përgjithshme. Është më mirë që më parë të zgjidhet çështja ligjore me FBI-n dhe të mbahen zgjedhjet, mësohet t'i kenë thënë këshilltarët ish presidentit amerikan. Ndryshe ai ka gjasa të fajsohet për një humbje eventuale të republikanëve në procesin elektoral të mesmandatit, dhe më pas, problemet ligjore I largojnë vëmendjen nga shumë çështje ku republikanët duan të fokusohen.